동일. 자, bomba, mulher. Si jeni të dashur nxënës, sot të fillojmë edhe një herë me mësimin. Hapini librin te faqja 15, këtu do shohim disa njëri bollë ngacmove shoqja. Pra, siç po ju thoja, sot do futemi me kapitull të ri. Hesim mendjen në mësim, lidhe telefonin, se ta mora edhe në qershore merr prap pasaj. Kapitulli 15 do ju njoh me një fushë të re të teknologjisë. Kristi ishte gishtin nga unda se na e shpife. Kape. Kushe udhi këtë aeroplanin? Ti artjollë, oge ngriju mësim do të bëj 5 pyetje me noti, ketë gjitha me noti, shu që bëhë gati. Më thuaj 3 shtete që nisim me A dhe 3 qytete që nisim me B. Kushe shkryj qyteti i Amerikës? Në qa viti u shpallë pavarësia e Shqipërisë? Pula vezën apo veza pulën? Ai që shpiku orën nga e dinte sa ishte ora. Po pra fol se do të vëj not. Fol. Para ca kohësh kena bëj video. Kena bëj video me Brain Out ku ai testonte trurin tënd ose inteligjencën tënde. Pra ajo lojë e hoqi trurin, kështu që s'jam tu e lut më. Sot kam gjetë lojë tjetër e cila quhet nga Brain Out. Kena kalu në Brain Up. Është një lojë me pyetje tepër të lehta, kështu që do e shohim a jemi aq budallën, a jam unë aq budall sa të hum një nga këto pyetje seriozisht. Jam goxha pyetje të lehta, kështu që po e humba unë nga ato pyetje i bie jam direkt zyrtarisht i tra. Dhe e provim këtë lojën e re ku do testojmë trurin tim edhe trurin tuaj gjithashtu. Edhe do shohim a jam unë budalla apo jam i zgjuar. Me të vërteta kam trup në kokën time apo kam thjesht një lakër. Edhe kështu domethënë. E di çka kam vurë këtë kohë të fundit seriozisht. Jeni tu pa videot e mia, jeni tu knaq gjithë. Hyn aty njerëz të rinj videot e mia, thjesht i shohin. E kam seriozisht shumë lodhëm këtu bëj video, ju zboni as subscribe as like. Bëni subscribe dhe shtypini zilin. Le të vazhdojmë testimin e trurit ton, domethënë me këtë lojën, që në fakt do luajm kompjuter për të luajtur te telefoni vllajt, le të vazhdojmë. Që nga goxha e lezetshme kjo si lojë, pas ka këtë trurin këtu, që gjasme ka qenë të ushtrit me këtë bandanë në zipër. Tu kena me plotësuj fjalit, thjesht kaq i trash sa mos të dish ta çosh këtë mit nga këtu deri këtu. Nice to meet you, domethënë gëzojmë që të ndjofa ose gëzojmë që të takoj. IQ-ja 80.87. Sa e vështirë kjo më nuna. IQ-ja 81.3, do më thënë gjitha që do të bonim ishte në zirë një mlepurin nga i gardi atë. Kjo lulja, lule djeli, do të djelë që të rritet. Që thurë, me gjithë më në? Qa do të bëjmë ne që t'japim djelë lule djeli? Realisht, ne nuk mund bëjmë asi gjë, tu në lojt do largojmë retë. Sa i zgjut jam e dhia racën. 81.69. IQ-ja. Pse, qa menut tjetër? Do hajmë biskotën. Qysh mund të ha biskotën? Okej, okay, e hëngra me dorë. Nuk e di si e hëngra, po e hëngra me gisht. Po mritet IQ-ja mas çdo liveli, si ka mundësi? Unë jam djalë jot të rë. Okej, okay, do lidhim figurat me këto përkacet. Ky floku borës me plakun e borës. Jo plaku i borës të lagje që shet fara. Kam llafin për njëri prej borës. Reja me ylberin edhe ky që i ka dalë largët poshtë me petullën. Eca ty. Tani macet ça han zakonisht? Kanaçe, moll të përdorura, moll të ngrëna apo peshk? Si mendoni ju? Unë them që ha peshk. Komentoni poshtë ata që gjejnë më shumë ti nga këto. Do ja bëj komentin me zemër, kështu që vazhdoni komentoni. Tani do marrim peshkun. Peshku si duket të shkapur, rrotullojmë kallamin. Eci epi epi. Oho, që nga këni nga ana tjetër, nga trova më nëna. Nisha tu e zhyt më poshtë sa pallje. Do parkojmë makinën, do bëjmë çik drift. Shqy me drift o nona, zhe o nona me drift. Fast and Furious. E buna me drift atë dhe më tha Fast and Furious. What qa nishë jam. Find the cat. Ishte gogja e vështirë, nuk e di do më thënë. Do ndajmë shalqirin në mes. Nuk e dija e ndava. E ndava. 55 me 25. Jo ta mamë në mes, po gjithsesi. Se cilëm nga këto kafsh dhe ushim me ushimin që se cila nga këto kafsh ha. Okay. Kemi një mace, macja ha peshk. Kemi lopën që ha bar, pandën që ha pambu. Bambu, po, apo jo. Edhe qeni që ha kock. Do më thënë, mos t'i gjesh do të këto pyjtje, vjetë që ti e shafdal më burë. Do bëjmë, aaa, bom rrugën e ujtë që t'binte ujtë të peshku, se peshku ishte t'u në ngordë, që që e mushëm akuariumin me ujtë. Which country? Oke, okay, tani ju vështirësuan qik, kjo këtu është Amerika, kjo këtu është Kina, këtu është Egjipti.
E gjeta, e ca ty. Na e gjetë tërë këtë zhuar si 85.59 vajtja i kjoja ime. Okej, okay, help him. Do më thëmë këta pëlluajnë guri letra dhe gëshëra. Unë thëmë që në djerë është grushtin. Gëshërën. Ets, ja futa. Do më thëmë, u, është u zhvesh kjo. është u zhvesh sa erë humë. Ta shi i bje kjo dhe hedhi gurin. E gjeta. Tani duhet gjejmë se kush është mamaja bebi. Prit mendohemi. Ky polici si që shifni, që është të krujt veshin, nuk e di se qa është të bo, ka kapur një kalamot, do më thënë, edhe tani do shofim se kush është mamaja e këti. Unë mendoj që mamaja është kjo këtu është nosha me këtë fustanin me zemra, sepse kanë njëtë model flokësh, janë të dyja palët me bijama, si duket kanë qenë të fletë gjuma, ku ta di unë. Është kjo, e gjeta? U e gjeta, o sa një shi jam jazi. Si s'më marrin ata të nasës më plakt, marrin mua ata të nasës më, se jam shumë i zgjut. Në choose something different. Zgjidh diçka ndryshe. Ndryshe, thot. Pa dashje është typa, do më thonë dhe doli plot, okej, okay, jam shumë i zgjut. Nasa, aplikim për punë, lesht, s'pask. Po brenda këti ka coin, kështu që prit. Qysh ta kthejmë mrapsht tani? Kthehet mrapsht edhe bëhet shko për lesht. Qysh? E shkatrum këtë derkucin që mante monela dhe na dorën ato lekët që kërkonim. What the hell? E qa do më thënë vetëm regulluam formën e zogut. Qo kjo më nënë? Êshtë mace? Apo luana? Qena? Qo? Mia, mace, u e gjeta, gjej se cila është e sakt. Normale, gjithë e dim që kur vim në banje e bojmë me kokë poshtë, ose jashtë tualetit, edhe jashtë tualetit e bëjmë. Normale që këto janë shumë më vlaj, që të dhe ti? Ok, jena të e qua i kjum 100. Oh, gjithëm të dashurën e këti të fsheur aty. Aha, e hungri a i buri huj, e hungri. Ta shi... Vendosi gjitha si pas ngjyrave, tha kjo, okej, okay, ishte shumë let, dhe më thënë, për kaq? Kaq? Hidhë në trampolin për 10 sekonda. 1, 2, 3, o, oh, jo, uj! Ndesh në iku qeni, mo, nuk e dija që leviste kjo, what the fuck. Vë qeni, mo, re qeni, se në theve qafën. Në vajtja IQ-ja 89.98 o mreza, duhet me e qu i 100. Nuk e di pse jam tu në dalë tërë këto goca me goxha potenciale dhe karakter. Tani duhet gjimë se kush është hajdutja. Qovim se qa ka kjo, paska ketchup me vete, paska dhe qa le dhëm këtu ajo më voldi zemrën time, normale mos i gjishtë ajo. Okej, okay, ta shqit do bashkojmë se cili nga këta me, në më thënë, do i shofim nga robot që kanë veshët dhe do zgjidhim se qa kapele ka se cili. Për këtë mendoj që ka këtë të punëtorit, se duhet që punon në ndërtim, kjo ka... Jo, prit. Kjo shefe guzhine, ose nuk e di furbuk ku di unë. Kjo me këtë, kjo duket që është si magician, ose ku da di unë aktor. Duhet të pastrojmë pjatën, shifën i me vëmëndi se pastrojmë pjatën. Paf, paf, paf. Qa i punoj pjatën së në, pua. Aha, do më thëmë duhet i fusim tëra këto aty brënda. Ua, sa bugre, ha? E futa më shumë se që duhet për nese, perfekt quaj për sëri. U, kapi, kapi, qysh, qa bing tërë? Më thëmë thëj që u dojgja këtu, aman. Nuk e dija. Pse mund t'jesh ka qaf da më rarë t'jol? Pse mu o burit dhe jo? Pse e bune këtë gabim këshu? E bom, morëm ca për të kallën dhe bom lëngë fruta, shetë sa ty. Kena me gjithë, nuk e di se si, këtu janë tre bura edhe një gotës, do më dhe një grua, do gjim. Do të shofim anë e mos ka në gjurëm që në qojnë drejt e të buri sa i vërtet. Unë mendoj që është paska i foto këtu do më thënë buri kësa që nga këtë bion dhe këtu, okej. Okay. Sa i zgjutë mund t'i është më buri. 92.92 e kjo e ime. Qa shteti është kjo? Japonia. Ua, qa pas ke qenë më artjol, po. Do të gjim ku po fshjet Miu. Miu, i hongëm gjitha këto që në, e gjetëm maskarajnë e vogël, hajë këtu të hajnë. Do më thënë, na do li prap kjo me këtë kavje na, mija, mazë, qashke, do më thënë, këtë do e qojmë, bë e vështirë, okej, okay, prap se prap, e në qetëm si bojë, sepse ne e nga të zgjudja dhe jështë arrazëm. Tani, gjej objektet që janë këtu, do më thënë, këtë e gjetëm, shalqiu këtu, topi këtu, ua, sa një shjamë mërë, por si ka mundësi. Tu janë dy kalamaj, thot. Do e ndajmë pizën në dy pjesë barabarta. Sa ndam? 29 me 51. Do të vizatojmë një rrethor.
Pse se vizatoj do të rrethorin? Do më thënë, do marim formën edhe do e vizatojmë si pas saj, jo. Kompastin e morëm edhe bom, dhe ta kesh IQ në modë. Ta shë kjo që unik avajt me i dhonë buqetin e lullës kësaj gotës. E ngrejmi, qike e jabim, kaq, easy. E ngrejmi nga shkala, ta kupto? Okej, okay, tani kina me i boj super model ti, bëj që duket mi rithët, ja. I hoqem mjekrën, e ke pasysh kur me heqë rindi mjekrën mu përherë, bëjmë 5 vite me i rion. Sun, edhe glasses bëjnë sunglasses. What? Si mund t'jesh ka që zgjut sa unë mu burë, s'ka shanse. Diçka ndryshe, po ta shojmë aeroplani, ose po ta shojmë avioni, papagalli dhe shqiponia dhe reja janajer, do më thëmë pëtërojmë, vetëm libri që s'flutërë, kërë që 97.76 IQ-ja ime. Mos prek ekranin, thot, okej? Okay? S'po e prekim? Qa vendi jemi? Në Angli. Jemi në Angli. Se është kjo është rëtullot edhe autobuzat dy kaq. Nga ka vajt IQ-ja 5.000.000% edhe kaq jena të elon për sot. Në qa se doni mos i kjo video thjesht, ju duhet të shpërtheni butonin like edhe subscribe. Edhe më thoni se qa lëra shtira mund bëjë që të testojmë trojnë ton. Edhe shihemi në video tjetër.